κάρτ ευδέκες διάλει την Μαγανικαριού Πολιτσία Αθήνς. Με δάτον 3 Αυγούστ δε διάλει γασού που του παρασίτ σπατούα το ρέγλα το τύρε συζητώ του δετάρτιέτε που του παρασίτ που φυρμός δε κασούν η πολιτσί δε νουκ κατέλμα η ζάλ νά του. Σε σήκαν νόλ ζάνατ νουκ κεδί, πόρ νουκ έμ ντακόρτ μα το σε θόν ατό. Πέρα αρσουή, σε καμ σούμ αρσουή, γιο νι αρσουή. Σε αί κασού με δεσίρνε τι πρ σβατού ρέγλα τε τύρε πρ τ φυρμός δε πρ του κθούι ατού κου κα πάς αδρέσεν πρ του κθούι. Πόρ ατό εδωνούν, εμασακρούν δε ημούν εδώ γιέτεν. Κανεί τε δίτ είχομουν πα αδρές, σκέμι ασύλο ειμφορμαζιόνι πρα τε δίτ. Είμι μονού με κοντακτού, δε κένα κοντακτού με αβοκάτιν, με ραϊόνιν ε πολιτσίης ατού δε να σταν σε νουκ αστικτό. Nga që shkun ditë shumë edhe ne së mund komuniku me te edhe së patëm asiloj informacioni që ajë nuk ishte mbi një ditë mos komunikoj e me ne gjdo ditë komunikote dhe flisëshim me ta dhe që me datën të rajë humi kontaktet me ne dhe momentin e funit ka fol djali në orën dy pa një qerek dhe i ka thënë jam të shku me firmos detyrimin që ka pas detyrim parashitje dhe do të marrë masit dalë si të kry punë dhe mas një gjysë ore mrapa janë fi telefonet dhe s'ka funksionu masit gjatë dhe s'keni pas asë si loj lidhjet pas të e ne u angazhum që njëna që s'kishtë arsyet mos të komunikoj me ta një gjithë dit dy shumë që do të këtë nëllë diçka që dhe u angazhu djali me një mikun tim edhe kanë ikë të dy bashkë, janë parashit, janë nispë tek avokati se aty ka pas adresen dhe ataku po atë ditë me avokatin. Që kanë ikë me ta dhe ka komuniku dhe ka thënë shko, bile ka falendru që vjen i e korrekt me detyrim parashitjen. Dhe avokati nuk në ka informu që për ngjarjen që ka ndodhur. A më në më shmang, para syrit e veta nuk e di. Dhe kemi marrë një person tjetër, një avokat tjetër, dhe ka shku në rajon, ku ka ashtë parashit dhe vetë plomin. Dhe kena mësu, që aj nuk jetan. E kanë shku në spital në rajon të spitali dhe shkoni se kini atje. Pastaj kanë shku të spitali dhe nuk a ishtë gjetë aty në atë spital. Masë disa ndërhynë ishë replikimi ishë nështë adhe zanë ishë. A mësu që është transferu, është njësë për të varezët ku ka pasë për të varosë, ku kanë menu ata. Dhe pastaj e njësë, kanë shku atje, kanë gjetë trupin e ti, tu pregadit për të avaros i pontort, dhe pastaj ka një avokatja dhe është nalu varrimi ti. Pse du i varrose një person që kishte një adres, kishte një emër, kishte një komësi, kishte gjithçka? A i ka pas të gjitha adresat, ka pas pasaport, ka pas dokumentat edhe aty ku për aparashit, ka pas gjithçka të identifikume, por ato se kanë bapë. Dhe për këte unë kam arsye që dishoj, po kam bini plot që ati aji nuk është aksidentu ose ta që aksidentale që është hedhë nga diku. Aji është dhunu, masakru nga vetë policia dhe ka pësu vdekin në rajon. Aji shkër autopsi në Shqipëri? Në Shqipëri po, kemi ba është ba ekspertiza mjekoligjore në Tiranë dhe presim raportin. Ne do të kërkojmë
te ku shkon ma. Por, unë i bëjë thirë Qeveris Shqiptare, Ministrisë Jashtme, Ministrisë Drejtësisë, ambasadës tonë në Greqi, por edhe shtetit grek, qeverisë greke, që ta zbarin të vërtetën, na thonë të vërtetën, dhe mos ta fshehin të vërtetën, si s'ka qenë puna.